Gati se gjysma e popullatës në botë dëshiron të ketë një trup të shëndetshëm. Ndikimi i rrjeteve sociale ka nxitur që shumica e njerëzve të duan të ndjekin një stil jete të shëndetshëm. Këtë përmundohet Ari Ujkanjani në qytetin e tij të Dibrës duke shpërndar shembuj pozitiv nga njerëzit të cilët ndjekin regjimin e tij të ushqyerit dhe ushtrimeve. Sipas Ujkanit, ushqimi i shëndetshëm duhet patjetër të përcillet me ushtrime, sepse trupit e nevojitën të gjitha burimet ushqyese të nevojshme për të rikuperuar muskujt dhe për të marrë energji të mjaftueshme për të kryer çdo lloj aktiviteti fizik. Për të marrë më seriozisht aktivitetin fizik, ai tha që ne si popull në përgjithësi presim deri në qastin kur puna është më urgjente dhe kjo çon drejt një jetese jo të shëndetshme. Nëse e shikoni si obligim aktivitetin fizik, pas një kohe bëhet edhe vashmëri dhe patjetër gjen kohë dhe motivim për të vazhduar më tej. Ujkani së fundmi është duke praktikuar ushtrime me intensitet të lartë, të cilat ndihmojnë shumë në përmirësimin e sistemit kardiovaskular, humbjen në peshë, pasi djeg një sasi të madhe të kalorive, shpejton metabolizmin, forcon muskujt, rrit hormonet dhe ul stresin. Me punën që ai bën, mundohet të shpërndajë motivim dhe të edukojë njerëzit përreth që ushtrime dhe ushqimi i shëndetshëm duhet të jenë një përditshmëri për të gjithë.